Pa dashur që të hinë hak kundër kandidatëve të zotit Aliut, të cilët janë pjesë e strukturat ndryshme politike atje, por besoj që Ferizaj është një komunë që ka nevojë për një garë më të fortë mes kandidatëve në nivelin politik të përgatitjes. Sepse janë për nga numri votuesve është 120.000 votues, që një pak dhe renditit komuna e 2 ose 3 pas të thotë Prishtines, dhe jo vetëm aspekti biznesor ekonomik që Ferizaj ka një veçori atje, por është edhe aspekti i ndikimit që është si komunë e madhe në mesin e këtyre komunave të mëdha në Kosovë, dhe prandaj e meriton thash një garë ndoshta më të fortë mes kandidatëve, dhe kundër kandidatëve të tjerë zotit Aliu përfundimisht nuk ishin të përgatitur politikisht që t'i bëjnë ballë të kësaj qeverisje ose prezantimit të zotit Aliu, dhe kësaj edhe unë pajtona dhe më bindur që kjo komunë kalon pa balotazh, në mesin e këtyre komunave që pritet të shkojë pa balotazh. Zoti Aliu qyshmoj me konceptu nga jo vetëm nga paraqitja sotme, por edhe nga përcjellja e vazhdueshme të punëve të tij, është fitues absolut i garës në Ferizaj. Por e thash edhe një herë, për mua lëm përshtypje se si partitë politike atje në farforme në deg kanë pasur një lloj dorëzim pa keq kuptime për kundër kandidatëve, sepse unë besoj që ka profile të tjera politike në Ferizaj, të cilët besoj duhet të jenë pjesë e garës, sepse është komunë shumë e rëndësishme. Kësaj nga kjo çka pam sonte dhe nga gara në përgjithësi në Ferizaj, atje është pothuajse e mbyllur sa i përket fitores së Agim Aliut. Mirë, po